Përshëndetje të nderuar shikues, nisin edicionin një qendror informativ të orës 20 këtu në Radio Televizionin Ora News, ku si çdo mbrëmje do të keni mundësi të jeni me trejat më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ndër të tjera do të ndiqni. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta apel partive politike për reflektim dhe bashkëpunim për reformën në drejtësi, shumica tha ai ka nevojë për reflektim. Parlamenti Evropian shtyn liberalizimin e vizave me Kosovën, kryeministri Rama kritika të ashpra BE-s që nuk ja ka hequr vizat. Vjeshta pritet të nisë me rreshtjet e dendur ashiu, shtapet e emergjencave ngrihen në këmp, Bashkia Tiranës apel qytetarëve për kujdes. Policia rrugore gati në ofensivën e saj për sanksionet e ashpra, nga 10 shtatori gjoba të larta për ata që nuk vendosin rripjen e sigurimit. Sot Shqipëria sfidën e parë në Loro Buriçi përballë Maqedonisë, takimi i parë i vlefshëm për eliminatorët e botërorit. Nisim me lajmin e parë, sesioni i ri parlamentar e gjen sërish politikën të angazhuar për përfundimin e një prej reformave më të mëdha të vendit atë në drejtësi që u miratua në minutat e fundit të sesionit të kaluar. Kryetari i Kuvendit Ilir Meta kërkoi nga partitë politike reflektim dhe bashkëpunim për të avancuar me agjendën e reformave, ku prioritet ka plotësimi i kuadrit ligjor të reformës në drejtësi. Në seancën e parë u miratua kalendari trejavor i punimeve, ndërsa u betua dhe deputetja demokrate Qarku të Dibrës Durata Çupi, e cila zëvendëson Sheref Edin Shreun, që kandidon për postin e kryetarit të bashkisë së Dibrës. Në nisje të punimeve të sesionit të ri parlamentar, kryetari Ilir Meta apeloi për bashkëpunim me forcave politike për të quar më tej agjendën e reformave, përfshirë plotësimin e kuadrit ligjor për reformën në drejtësi. Finalizimi i reformës drejtësi me rëndësi të veçantë edhe në kuadrë detyrimeve që vendi ynë kanë kuadrët procesit integrimit bashkimin evropian, si e në përmbushje detyrimeve prioritare të përcaktuara për marrën e i rekomandimi pozitiv nga Komisioni Evropian por dhe Këshilli për hapje negociatave për antarësimin në bashkimin evropian. Kryetari i Kuvendit vuri theksin edhe tek reforma zgjedhore duke kërkuar vijimin e punës në mënyrë që kuadri ligjor të jetë i plot për zgjedhjet parlamentare të 2017-s. Komisioni i posaçëm i reformës zgjedhore duhet të fillojë të nxjerrë frytet e para të punës për miratimin e ndryshimeve në kodin zgjedhor, në përputhje me rekomandimet të OSB Odirit, si dhe në bashkëpunim me gjithë aktorët e shoqërisë civile dhe institucionet e interesuara për zgjedhjet lira të ndershme dhe të standarde më të larta europiane. Seanca e parë kuvendore nisi me miratimin e kalendarit trejavor të punimeve dhe me betimin e deputetes më të re të kuvendit, Durata Çupi, e cila zëvendëson demokratin Sheref Edin Shehu që kandidon për kryebashkiak të Dibrës. Betohem. Urime atëre. Çeljes e sezionit të ri parlamentari parapriu hapja një ekspozite në ambientet e kuvendit në ndërim të shenjtores Nën Tereza. Besoj që gjithë kolegët deputet në këtë ditë të rëndësishme, në këtë ditë reflektimi, të angazhohen të gjithë për të qenë sa më bashkëpunues në interes të gjithë qytetarëve. Shefi i Kuvendit Ilir Meta foli për nevojën e reflektimit të politikës shqiptare dhe nën efektin pozitiv të shenjtërimit të Nën Terezës, por a ka vend për reflektim brenda koalicionit qeverisës? Siç e ka thënë Nën Tereza, të bëjmë gjëra të vogla, po të mira çdo ditë, përfshirë edhe kuvendin e Shqipërisë. Faleminderit, patjetër. Të martë rikthehet puna në komisionet parlamentare, ndërsa pritet të mblidhet edhe komisioni i posaçëm për reformën në drejtësi, ku nisi shqyrtimi projekt ligji për pushtetin gjyqësor. Komiteti për të drejtat civile dhe drejtësi në Parlamentin Evropian ka shtyrë votimin se përket liberalizimit të vizave për Kosovën, teksa vendimi është marrë me 25 vota pro, 24 kundër dhe 2 abstenime. Antarët e këtij komiteti argumentuan se shtyrja e votimit po bëhet për shkak se Prishtina nuk ka plotësuar kriteret thelbësore të vendosura nga Komisioni Evropian që janë ratifikimi i marrëveshjes së demarkacionit me Malin e Zi, si dhe lufta kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Me 25 vota pro, 24 kundër dhe 2 abstenime, Komiteti për të drejtat civile dhe drejtësi në Parlamentin Evropian ka aprovuar një vendim për të shtyrë votimin sa i përket procesit të liberalizimit të vizave për Kosovën. Në debatin e zhvilluar për para votimit, antarët e këtij komiteti në fjalën e tyre argumentuan se Kosova nuk ka arritur të plotësojë dy kriteret kryesore të vendosura nga Komisioni Evropian, të cilat janë ratifikimi i një marrëveshje e demarkacioni me Malin e Zi, si dhe lufta kundër krimit të organizuar e korrupsionit në nivel të lartë. Sipas tyre, zyrtarët e Prishtinës ishin njoftuar dhe paralajmëruar më parë mbi rëndësinë që kishte për Brukselin kalimi në parlament i akordit të arritur me palën malazeze. Në seancën parlamentare që u mbajt më datë 1 shtator, kryetari i Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli, pas propozimit të kryeministrit Isa Mustafa,
vendosi që të mos e zhvillonte procesin e votimit të marrëveshjes së demarkacionit. Ky veprim nuk u prit mirë nga zyrtarët e Brukselit. Në reagimet e tyre për mediat, raportuese Tanja Fajon dhe Ulrike Lunacek thanë se ndiheshin të zhgënjyera nga shtyrja e votimit për akordin e ndarjes së vijës kufitare. Fajon paralajmëroi edhe disa orë përpara votimit se disa grupe politike, e kryesisht Partia Popullore Europiane, kishin planifikuar që ta shtynin votimin për Kosovën. Në këto kushte, Brukseli ka bërë dhe njëherë të qartë se caktimi i kufirit në Malin e Zi do të jetë përcaktues në kalimin e kësaj faze në procesin e liberalizimit të vizave. Megjithatë, ratifikimi i marrëveshjes aktuale duket si një mision i pamundur pasi opozita, por edhe disa deputetë të majorancës i kanë shprehur hapur kundërshtitë tyre. Seanca e fundit parlamentare u bojkotua edhe nga përfaqësuesit e listës serbska. Mjaft i ashpër ishte reagimi i kryeministrit shqiptar ndaj vendimit të Brukselit që refuzoi liberalizimin e vizave për Kosovën. Përkrah homologu të tij sloven, vendi i të cilit mban presidencën e radhës së BE-s, zoti Rama Cicoj Turp të BE-s këtë vendim, ai ishte kritik edhe për politikat e ndjekura nga Unioni për emigrantët, ndërsa zgjidhjen e sheh tek Turqia, e ndërsa kryeministri sloven ofroi mbështetjen e vendit të tij për zbatimin e reformës në drejtësi. Kryeministri Edi Rama i është rikthyer toneve të ashpra në adresë të Bashkimit Evropian për çështjen e liberalizimit të vizave të Kosovës dhe krizës e emigrantëve. Gjatë një konference të përbashkët me kryeministrin sloven, Rama konsideroi turp të BE-s faktin se Kosova është i vetmi popull i çliruar që nuk lëviz dot lirisht. Fakti që ka vetëm një popull i cili ende nuk lëviz dot lirisht, si të gjithë tjerët në Europë, për shkak se duhet lëvizim e viz në çdo vend, dhe ky është populli i çliruar i Kosovës, është një turp për Bashkimin Evropian. Me të njëjtën gjuhë Karshi BE-s, kryeministri foli edhe për çështjen e migrantëve, ku sipas kreut të ekzekutivit shqiptar, kriza e migrantëve evidentoi dobësinë e Unionit. Në këtë pikë, Rama është faktor kyç në zgjidhje Turqinë. Kriza e refugjatëve, ndër tjera, e kanë nxjerrë në pah një dobësi të madhe të Bashkimit Evropian. Ne konsiderojmë se vendet e rajonit mund të luajë një rol të vazhdueshëm pozitiv duke intensifikuar komunikimin dhe marrëdhëniet me vetë Turqinë si një faktor kyç. Duke u ndalur në proceset integruese, kryeministri sloven Miro Kerar, vendi i cili mban edhe presidencën e radhës Bashkimit Evropian, tha se Slovenia pret me padurim caktimin e datës së hapjes së negociatave të Shqipërisë në BE, Cerar ofroi ndihmë dhe për implementimin e reformës në drejtësi. Slovenia në mënyrë aktive mbështet që sa më parë të përcaktohet edhe data për nisjen e negociatave. Edhe sot un kam ofruar, nëse është e nevojshme, ndihmën nga ana jonë në procesin e implementimit të reformave në fushën e drejtësisë. Gjatë vizitës zyrtare në Sloveni, kryeministri Rama dhe homologu sloven diskutuan edhe për marrëdhëniet ekonomike mes vendeve. Me miratimin e reformës në drejtësi dhe ligjin për rivlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve, Shqipëria ka plotësuar dy kërkesat kryesore të Bashkimit Evropian për çeljen e negociatave për antarësim. Garancia vjen nga ministra e Integrimit Klaudia Gjosha, e cila tha se pritshmëritë e palës shqiptare janë për rekomandim pozitiv të BE-s, ndërsa informoi se brenda javës mblidhet Këshilli i Stabilizimit të Asociimit, që do të diskutojë mbi ecurinë e 5 prioriteteve të Shqipërisë në procesin e integrimit. Pas miratimit të kushtetutës së re dhe ligjit për rivlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve që i hap rrugë implementimit të reformës në drejtësi, Shqipëria do të kërkojë me ngulmë nga Bashkimi Evropian rekomandim pozitiv për çeljen e negociatave. Shpesh herë është komunikuar edhe nga Komisioni Evropian që dy kushtet themelore do të jenë pikërisht kalimi i reformës në drejtësi, por dhe fillimi i implementimit të saj, dhe me këtë gjithmonë kanë pasur në vëmendje ligjin për vettingun, i cili sapo ka kaluar dhe do të fillojë shumë shpejt të zbatimin e tij. Do ta kërkojmë këtë me ngulm edhe në Këshillin e Stabilizimit Asociimit, dhe jo vetëm do ta kërkoj, por unë shpresoj që të mbahet fjala e dhënë, sepse ky është një proces bazuar mbi merit. Dhe ne do të dëshironim të mbetej i tillë edhe në progres raportin e radhës që do të kemi nga Komisioni. Ministra e Integrimit Klaudia Gjosha prezantoi iniciativat e dikasterit të saj për sesionin e ri politik, ndërsa informoi se brenda javës do të mblidhet Këshilli i Stabilizimit Asociimit, që do të diskutojë mbi ecurinë e 5 prioriteteve për Shqipërinë. Ku do të diskutohet pikërisht për arritjet që ka pasur Shqipëria gjatë vitit fundit në kuadër të 5 prioriteteve për marrëveshjen e stabilizimit asociimit, për kriterin ekonomik të vendit. Ministri i Integrimit në bashkëpunim me Komisionin Evropian dhe institucionet e linjës pritet të ngrenë njësi integrimi në 61 bashkitë e vendit. Ato nuk do të jenë të lidhura ngushtë vetëm me procesin e integrimit, por dhe me përthithjen e fondeve europiane, dhe kjo është kyçe,
për bashkitë në mënyrë që të përftojnë dhe ato eksperiencën e duhur në përthithjen e këtyre fondeve që i alokohen Shqipërisë, por dhe për t'i përdorur ato për nevojat e qytetarëve. Një tjetër iniciativë lidhet me hartimin e një dokumenti strategjik, i cili do të vlerësojë dhe do shërbejë si udhërrëfyes për procesin integrues deri në antarësimin e plotë në Bashkimin Evropian, apo konsultimet me shoqërinë civile për fondet që përfitojnë në kuadër të fondit mbështetës të BE-s. Ndonë se janë shfaqur optimist në deklaratat e tyre për media, takimi mes presidentit Barack Obama dhe Vladimir Putin nuk ka përfunduar me një marrëveshje për zgjidhjen e krizës së Sirisë. Në fjalën e tij, Obama theksoi se përpara se të gjetë një zgjidhje, duhet që më parë palët të mbushin boshllëqit e mosbesimit. Nga ana tjetër, Putin la të hapur mundësinë e arritjes së një akordi brenda ditëve të ardhshme. Pavarësisht notave optimiste të shprehura nga presidenti amerikan Barack Obama dhe homologu i tij rus Vladimir Putin, liderët ende nuk kanë një marrëveshje për Sirinë. Në një konferencë të mbajtur për mediat në ditën e fundit të samitit të G20-s, Obama u shpreh se palët negociatore kanë ende mosbesim tek njëra tjetra. Ai shtoi se Rusia dhe Shtetet e Bashkuara po mundohen që t'i mbyllin këto boshllëqe me qëllim që t'i jepet fund konfliktit që vjon prej 5 vitesh. Patëm një bisedë konstruktive në lidhje me idenë se si mund të jetë një marrëveshje armbushimi, që do të na jepte mundësinë të fokusohemi tek armiqtë tan të përbashkët, siç janë Shteti Islamik, Fronti al-Nusra e të tjerë. Por duke parë boshllëkun e besimit që ekziston mes nesh, mund të them se negociatat bëhen edhe më të vështira. Ne duhet që fillimisht të mbyllim këto boshllëqe. Ndaj kjo ka qenë këshilla ime për sekretarin Kerry, sigurisht edhe këshilla e presidentit Putin për ministrin e jashtëm rus Sergei Lavrov. Ndryshe nga Obama, presidenti Vladimir Putin u shfaq më optimist gjatë konferencës së mbajtur për mediat. Ai u shpreh se Rusia dhe Shtetet e Bashkuara mund të arrijnë një marrëveshje brenda ditëve të ardhshme. Putin shtoi se biseda me liderin e Washingtonit kishte qenë mjaft e detajuar dhe tepër konstruktive. Diskutimet mes palëve për të zgjidhur konfliktin në lindjen e mesme do të vijojnë nga ekipet negociatore respektive. Përgjatë viteve të fundit, sekretari John Kerry si dhe ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov kanë zhvilluar takime të shumta në mbikëqyrjen e OKB-s, si dhe me pjesëmarrjen e përfaqësuesve nga qeveria e opozita. Por në shumicën e rasteve bisedimet kanë dështuar. Disa muaj më parë palët rënë dakord për një marrëveshje armpushimi, e cila u shkel vetëm brenda pak ditëve. Shtetet e Bashkuara kanë mbështetur largimin e presidentit aktual të Sirisë Bashar al-Assad, ndërkohë që Rusia është shprehur se kjo është e vetmja qeveri legjitime në vendin i cili përgjatë 5 viteve të fundit ka qenë në një kaos total. Katër shpërthime të fuqishme kanë tronditur Sirinë orët e para të mëngjesit, teksa 40 persona kanë humbur jetën, ndërkohë që 10 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Sulmet janë organizuar në 4 qytete të ndryshme dhe janë marrë përsipër nga ekstremistët e Shtetit Islamik. Ndërkohë në prononcimet e tyre, mjekët janë shprehur se nuk përjashtohet mundësia rritjes së bilancit të viktimave. Si pasojë e 4 sulmeve të ndryshme me bombë në Siri, të paktën 40 persona kanë humbur jetën, ndërkohë që 10 të tjerë kanë mbetur të plagosur. Shpërthimet kanë ndodhur midis orës 5 dhe 6 të mëngjesit, duke i referuar asaj lokales. Bilanci më tragjik u regjistrua në qytetin bregdetar Tartus, në të cilin ndodhet edhe një bazë detare ruse. 3 prej sulmeve kanë ardhur në zona që kontrollohen nga qeveria, ndërkohë që një prej sulmeve është ekzekutuar në një rajon që kontrollohet nga një grup militant të shkurt. Nëpërmjet një komunikate, ekstremistët e Shtetit Islamik morën përsipër sulmin. ISIS i ka shtuar ndjeshëm shpërthimet gjatë muajve të fundit, ndërkohë që ekspertët shprehen se këto veprime vijnë në një kohë kur organizata terroriste po humbet gjithnjë e më shumë territore në lindjen e mesme. Në qytetet ku ndërmorën sulme, të plagosurit janë shoqëruar menjëherë në ambientet spitalore me qëllim marrjen e trajtimit të nevojshëm shëndetësor. Ndërkohë në prononcimet e tyre për mediat, mjekët e kanë lënë të hapur skenarin e përkeqësimit të bilancit të viktimave. Si pasojë sulmeve të shumta të ndërmarra nga forcat ajrore ruse dhe ato amerikane, ISIS është detyruar që të braktisë një sër pozicionesh në Siri, megjithatë Shteti Islamik vjen të mbajë nën kontroll një sasi të konsiderueshme territoriale. Në këto kushte, ISIS i ka intensifikuar sulmet ndaj popullsisë civile, ndërkohë që shpeshherë ka përdorur edhe qytetarët si mburoja njerëzore për t'u aratisur. Kandidati që përfaqësoi partinë e kancelares gjermane Angela Merkel në zgjedhjet e mbajtura në Landin Mecklenburg-Vorpommern ka fajsuar politikat federale pro-emigrantëve për humbjen. Në një fjalim pas publikimit të rezultateve, Lorenz Kafjer tha se gjithçka është lidhur me emigrantët, pavarësisht punës së tij të mirë në vend, edhe Alternativa për Gjermaninë tha se partitë mëdha kanë humbur kredibilitetin me politikat e dyerve të hapura dhe projektin e vdekur të Bashkimit Evropian.
Partia Kristian Demokrate Angela Merkel ura dite treta në zgjedhjet e mbajtura në Landin, ku vetë kancelare gjermane është deputete, e sfiduar nga socialdemokratët që kryesuan votime, por edhe nga partia kundër emigrantëve Alternativa për Gjermaninë. AfD mori 21.4% të votave në shtëpinë e Merkel në Mecklenburg-Vorpommern, zgjedhjet e cilat cilësohen një provë madhe për partitë politike një vit para zgjedhjeve të përgjithshme që do të mbahen në Gjermani. Votimet u mbajtën fiks një vit pas vendimit kancelares për të hapur dyert ndaj emigrantëve që largohen nga luftrat e lindjes së mesme, Afganistani dhe Afrika, por në një klim të dukshme paknajsie nga disa partitë të tjera dhe nga vetë shoqëria gjermane. Vetë kandidati i CDU-s, Lorenz Kafir, ka fajsuar politikat e dyerve të hapurat kancelares për humbjen. Zhvillimet pozitive rajonale të cilat i kemi arritur së bashku këtu në të shtetë, nuk kanë arritur në veshë dhe njerëzve në këtë periudhë zgjedhore. Ishte vetëm një çështje, dhe kjo është emigracioni. Edhe pse emigracioni nuk është një fenomen që ka prekur Mecklenburg-Vorpommern, sepse së pari ne kemi punuar me këtë problem shumë mirë dhe shumë shpejt. Dhe së dyti kemi vetëm rreth 3% të refugjatëve në vend, por politika federale ka lënë hije të gjitha temat e tjera. Ndërkohë, Frauke Petri, bashkudhëheqës së AfD-s, është në të njëjtën linjë. Partitë e mëdha kanë humbur kredibilitetin sepse mashtrojnë njerëzit në vazhdimsi. Ne nuk kemi krizë migrantësh, ne kemi një problem të madh me emigracionin e paligjshëm. Ne kemi gjithashtu një krizë të euros sepse qeveria gjermane ignoron faktin se projekti evropian ka vdekur. SPD fitoi 30.2% të votave nga 35.6% që mori në zgjedhjet e fundit në vitin 2011. CDU e Merkel ndërkohë mori vetëm 19.8% nga 23% që fitoi në 2011, duke shënuar kështu rezultatin më zhgënjues në historinë e vonë. Pavarësisht humbjes SPD me 24 vende dhe CDU me 16, dy partitë kanë fituar vendet mjaftueshme për të vijuar bashkëtesën e koalicionit të tyre në Mecklenburg-Vorpommern, me AfD si bloku i dytë më i madh në Asamblenë e Shtetit 71 anëtarësh. Votuesit tashmë kanë nisur ndëshkimin e Merkel, duke pranuar Alternativën për Gjermaninë. Kjo e fundit, e themeluar në vitin 2013, ka fituar vende në 9 nga 16 asamblet shtetërore në të gjithë vendin, por gjithsesi nuk ka shanse të qeverisë Mecklenburgun, pasi të gjitha partitë kanë refuzuar koalicionin me të. Ndalemi tani në lajmet nga sporti, pas pak minuta shpritet nisë në stadiumin Loro Boriqi në Shkodër për ballja me Maqedoninë në sfidën hapse të eliminatorëve të botërorit. Trajneri Gjani Debiazi duket se pas shumë kohë do të aplikojë një skem me dy sulmues. Altin Suçi ndodhet në Shkodër për të ndjekur pikërisht ndeshje. Altin, përshëndetje. Në përshëndetje, është interesante, fantastike atmosfera këtu në stadiumin në Loro Boriqi, një stadium tashmë që shkëlqen nga gjitha anët. Debiazi ka ndjerë dhe formacionin zyrtar që i prisi cili do tjetë me Berishën, Hysen, Gjimshitin, Argolin, Sadikun, Gashin, Kukelin, Zakën, Mavra, Hyka, Abrashi, 4-5-1, në fakt nuk është me dyshulmues, në gjatë e shpesojmë që Shqipëria sot marri trafikët e mundshme. Atmosfera ka qenë fantastike, ora njës ka qenë në rrugët e Shkodrës, ka filmuar, ka intervjësuar dhe këtë për tjerë gazetari Gjerti Qashani. Për të othejshon grupin, shiriti tashmë do të vendohë. Ne jemi këto momente ndëruar teleshikues pikrisht nga qendra e Shkodrës, aty ku një pjesë e tifozërisë janë mbledhur. Jemi pak orë nga fillimi i ndeshjes dhe tifozë të ndryshëm, të trevave të ndryshme, por edhe shkodran janë afruar dhe kanë nisur një farë mënyre jaonën për sa i përket edhe ndeshjes me Maqedoninë. Keni nga Shkodra apo keni ardhur nga Treva? Unë jam nga Tropoja. Nga Tropoja. Kam ardhur nga Irlanda vetëm për të parë ndeshjen. Vazhdojmë të jemi dhe të shoqërojmë tifozët pikrisht në një nga akset kryesore, e cila çon në stadiumin Loro Boriqi. VMC, Ministria e Brendshme merr masa për të parandaluar anomalitë që mund të krijohen nga rreshjet e dendura që priten në të gjithë vendin duke nisur nga mbrëmja e sotme. Ministri i Brendshëm Samir Tahiri ka urdhëruar ngritjen e shtabeve të emergjencës në çdo prefekturë dhe bashki, duke vënë në gatishmëri të gjitha kapacitetet. Ndërkohë Bashkia e Tiranës nxjerr në terren 1200 punonjës dhe 60 mjete, ndërsa Instituti i Gjeoshkencës paralajmëron probleme në zonat urbane. Parashikimi se rreshjet e dendura shiu do të përfshijnë vendin prej mbrëmjes së sotme,
Ka vënë lëvizje autoritetet duke marrë masa dhe ndarë detyrat për të përballuar çdo situatë të mundshme. Ministri i Brendshëm Sajmir Tahiri ka urdhëruar ngritjen e shtabeve të emergjencës në çdo prefekturë bashki, duke vënë në gatishmëri të gjitha kapacitetet njerëzore, teknike, operacionale për të reaguar sipas situatës. Përveç kësaj, edhe drejtoritë e bordeve të kullimit, strukturat e hidrovoreve si OSHE, janë njoftuar të nisin nga puna menjëherë për të minimizuar pasojat që mund të shkaktohen nga rreshjet e dendura. Ndërkohë dhe Bashkia e Tiranës po përgatit planin e masave bërdipara prirë rreshjeve të shiut. Kryebashkiaku Velia ka thirrur shtabin e emergjencave për të ndarë detyrat për 24 administratorët edhe për të gjitha ekipet lokale të ndihmës, si dhe marrjen e të gjitha masave për përballimin e problematikave që mund të shfaqen. Ky institucion bën me dije se ka angazhuar të gjitha ndërmarrjet e saj për të ndërhyrë dhe për të ardhur në ndihmë qytetarëve në nevojë. Masave u janë shtuar edhe grupet e posaçme në terren, ku përfshihen ndërmarrjet e rrugëve, policia bashkiake, inspektorati mbrojtjes së territorit dhe zjarfikset. Bashkia e Tiranës ka evidentuar edhe rrugët më problematike dhe me mundësi të lartë për të bllokuar, si dhe do të ketë në teren 1200 punonjës dhe mbi 60 mjete në ndihmë të qytetarëve në rast nevoje. Po ashtu, në çdo situatë emergjente, Bashkia e Kryeqytetit ka vënë në dispozicion numra kontakti ku çdo qytetar në rast nevoje mund të telefonojë në çdo kohë. Sipas parashikimeve, pritet që dita e martë karakterizohet me rreshje të dendura shiu në të gjithë territorin. Punonjësit e policisë bashkiake të Tiranës kanë gjetur pas ditën e sotme pranë koshit të plerave në zonën e arkivit të shtetit një fëmijë të braktisur. Policia bashkiake ka pikasur fëmijën që mund të jetë 2 vjeç, i cili ishte në gjumë në karrocë dhe i lidhur. Njësia e mbrojtjes së fëmijëve në Bashkinë e Tiranës po merret me trajtimin e rastit të fëmijës së gjetur pasi nuk ka arritur të identifikojë prindërit e tij edhe pas pyetjes së banorëve në atë zonë. Do të vijë më tej me të tjera materiale. Ministri i Drejtësisë Ylli Manjani u tregua mjaft i ashpër sot me punonjësit e zyrave të regjistrimit të pasurive të paluajtshme, kur i paralajmëroi se do të përballen me burgun nëse humbin dokumentat e qytetarëve. Zyrtari i lartë i qeverisë vuri afat fundin e vitit për trajtimin e të gjitha dosjeve në këto zyra. Duke folur në një takim për cilësinë e shërbimeve që ofrohen administratë, kreu i drejtësisë kishte një apel edhe për gjyqtarët që merren me çështjet e pronësisë, të cilëve i kërkoi të mos japin asnjë vendim pa verifikuar më parë statusin e pronës. Të gjithë ata punonjës të zyrave të regjistrimit të pasurive, të cilët nuk do të përfundojnë trajtimin e dosjeve deri në fund të vitit, do të përballen me masa të ashpra disiplinore. Ky ka qenë paralajmërimi i ministrit të Drejtësisë Ylli Manjani gjatë një konference për cilësinë e shërbimeve që ofrohen në zyrat e administratës. Fundi vitit, kjo shifër e aplikimeve të patrajtuara, sado qoftë ajo, e duam të jetë 0. Pik. Në qoftë se është 1, është i ikur nga puna automatikisht ai apo ajo drejtues dore e zyres regjistrimit pasurive. Manjani forcoi tonet për të gjitha ata punonjës që humbasin dokumentat në zyrat e regjistrimit të pasurive të paluajtshme, duke ju kujtuar se do të përballen me burgun. Por nuk është e vërtetë që dokumentat humbin në zyrën e shtetit. Dhe kudo që dëgjohet ky argument, kushdo që dëgjon këtë argument është i lutur ta denoncoj, sepse është automatikisht i kallëzuar për ndjekje penale. Automatikisht. Asnjë tolerancë në të pikë, sepse është turbi dhe faqja e zezë e kujtdo që e përdor këtë argument. Ministri i Drejtësisë kishte një mesazh edhe për gjyqtarët që gjykojnë çështjet e pronësisë. Nuk duhet të lëshojnë asnjë vendim gjykate i cili nuk është ose të jetë pal zyra vendore e regjistrimit pasurisë në gjyq, ose minimalisht duhet që të verifikojë paraprakisht statusin ligjor të pronës. Sepse çfarë na ndodh? Lëshohen vendime gjykatash dhe kur vin për të regjistruar në ZRPP prona është e zënë. Ndërkohë për të shkurtuar kohë qytetarëve që duan të marrin një shërbim në fund të shtatorit të Ministria e Inovacionit, njoftoi se do të çelët një call center ku mund të merret informacion për procedurat që duhen ndjekur për të marrë një shërbim në administrat. Gjyqtari Gerd Hoxha, njëkohësisht kreu i Unionit të Gjyqtarëve të Shqipërisë, ka reaguar ndaj vonesës së akt ekspertizës në një çështje gjyqësore nga ana laboratorit të policisë shkencore, strukturë në varësi të policisë së shtetit. Gjyqtari sqaron se kjo vonesë rrezikon ta çojë të akuzuarin për përdhunim në liri, ai kërkon ndërhyrjen e ministrit të Brendshëm dhe drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit në lidhje me këtë rast, ndërkohë që deklaron se do të vërë në dieni edhe KLD-n. Vonesa në marrë në akt ekspertizës nga laboratori policisë shkencore për një çështje gjyqësore ka detyruar kreun e Unionit të Gjyqtarëve Gerd Hoxha të drejtojë një apel ministrit Tahiri, kreut të policisë së shtetit dhe KLD-s të marrin masa për zgjidhjen e çështjes. Sipas gjyqtarit, çështja është shtyr 2 herë për këtë arsye dhe tani akuzuari se ka përdhunuar të bijën rrezikon të lihet i lirë për shkak të shkeljes afateve të paraburgimit. Bëjmë dije se kjo është një situatë që është bërë tashmë është bërë një fenomen
Policia e shtetit, Institutul Policisë Shkencore, pjesë e shtetit e ka detyrimin që të kryejë këtë akt. Për këtë arsye unë e kam informuar zotin Zoto që të lidhej me drejtuesit e tij për të diskutuar këtë vendim, këtë udhëzim të Ministrit të Punëve të Brendshme, i cili është në vazhdim e udhëzimeve dhe nga ministrat e mbashkuar, nuk është vetëm nga ministri aktual, që të marrin masat, mos pengojnë dhe mos varrisin gjykimin. Fatos Gurakuqi, arrestuar në nëntor të vitit të kaluar në Tiranë me akuzën se kishte abuzuar seksualisht me vajzën e tij, asaj kohe vetëm 15 vjeç për një vit radhazi. Gjykata ka kërkuar kryerjen e analizës së ADN-s, nga e cila do të përcaktohet nëse është apo jo Gurakuqi autori i përdhunimit. E ndërsa analiza po vonohet, afatet e paraburgimit po përfundojnë. Të kontaktuar nga Ora News, burime nga Ministria e Brendshme kanë sqaruar se rezultati i aktit ekspertimit ka përfunduar që në korrik, por në bazë të një urdhri të ministrit të brendshëm, ajo do të vihet në dispozicion të gjykatës në momentin ku nga ana e saj të fundit paguajnë parat për këtë akt ekspertim. Prej ditësh, policia rrugore po informon qytetarët se do të nisë ndëshkimin administrativ për të gjithë drejtuesit e mjeteve që do të kapen pa rripin e sigurimit ose pa ndenjse fiksuese për fëmijët. Drejtori i qarkullimit rrugor Ardian Veliu ka sqaruar për Ra News se nuk ka ndryshime të reja në kodin rrugor të miratur në 2015, por vullnet për ta zbatuar atë. Sipas Veliut, kjo më shumë si një masë administrative është edukuese për drejtuesit e mjeteve. Nëse deri tani gjatë udhëtimeve keni shmangur vendosjen e rripit të sigurimit ose vendosjen e portrunave fiksuese për fëmijët, këtë nuk mund ta bëni më pas 10 shtatorit. Prej disa ditësh, policia e shtetit ka ndërmarrë një fushatë sensibilizuese në të gjithë vendin, duke njoftuar drejtuesit e mjeteve që nga 10 shtatori do të nisin të zbatohen masat ndëshkuese të parashikuar në kodin e ri të miratuar në 2015. Në krye të kësaj fushate qëndron drejtori i qarkullimit rrugor Ardi Veliu, i cili në një intervistë për Ura News ka sqaruar masat ndëshkuese të cilat mund të shkojnë deri në pezullim të lejes së drejtimit të automjetit nëse u konstatohet një pasager pa rrip sigurimi ose ndonjë fëmijë i pafiksuar në ndjesën e posaçme. Qoftë në vlerë financiare, duke kaluar nga 5000 lekë deri në 15000 lekë të reja, njëkohësisht edhe me mas plotësuese të rritjen e lejes së drejtimit, kur drejtuesi i automjetit është përgjegjës për një fëmijë nën 12 vjeç, i cili mbahet në sendilen e parë pa mjetet e fiksimit ose për pasagerët mbrapa. Kryepolici rrugorëve thotë se nisur nga analiza aksidenteve rrugore me pasojë vdekjen, është arritur në përfundimin se më shumë se 30% e tyre mund të ishin shmangur nëse do të ishin të siguruar. Për periudhën janar korrik, në aksidentet e evidentuara apo ngjarjet rrugore të evidentuara në Republikën e Shqipërisë, 24.7% e drejtuesve të automjeteve të përfshira në këto aksidente rezultojnë pa mjete fiksimi. Dhe një shifër akoma më e frikshme, 31.4% e të vrarve në këto aksidente rezultojnë pa mjete fiksimi. Një tjetër problem janë dhe fiksuset e ndenjseve për fëmijët në moshën 12 vjeç, pasi në jo pak raste, edhe këta kanë qenë viktima. Fëmijët gjithmonë gjatë transportit duhet të jenë në sendilin e pasme. Nuk lejohet që të jetë në sendilin e parë. Dhe e dyta, gjatë lëvizjes, çdo prind, çdo drejtues automjeti duhet të marrë masa për të kompletuar boarding e makinës së tij me sendile të përshtatshme për fëmijën sipas moshave dhe duke respektuar dispozitën për vendosjen e sistemeve të fiksimit. Fushata ka nisur në të gjithë vendin dhe deri në 10 shtator policia do të këshillojë të gjithë qytetarët dhe më pas do të nisë aplikimin e masave ndëshkuese. Për këtë arsye ka nisur të shpërndahen dhe flet palosje për të informuar qytetarët në të gjitha akset rrugore, sidomos në pikat kufitare, ku dhe fluksi i hyrjedaleve është më i lartë.